Tashmë që janë numëruar mbi 95% të kutive të votimit, por mbeten dhe rreth 45.000 vota nga diaspora, ndryshon edhe renditja e kandidatëve më të votuar nga lista e preferuar. Lista kryesohet nga ministri Blendi Gondja në Tiranë, i cili tashmë numëron mbi 21.800 vota. Në vend të dytë renditet ish zëvendës kryeministri Erion Braçe me 20.261 vota. Podiumin e tretë të parëve plotson Jorida Tabaku me 18.850 të preferencave të demokratëve të Tiranës, e ndjekur nga ministri Ervin Hoxha me 18.764 vota. Kandidati 5 më i votuar është Arkend Balla nga lista e socialistëve në Durrës, i cili lë pas me një grusht votash Sara Milan në Elbasan me 18.626 vota. Ceno Klosi është më i votuar i radhës nga socialistët me 16.638 vota, i ndjekur nga Ilir Ali Mehmeti, i cili ndonse ka 16.426 flet votimi që e mbështesin, nuk mundet të futet në parlament, pasi Partia Demokratike siguroi vetëm një vend nga lista e hapur në Tiranë, që tashmë pothuajse është blinduar nga Jorida Tabaku.